ky proces I jashtëzakonshëm transformimin drejtimin e duhur të një sektori publik ku shteti dhe qeveria janë të angazhuar për të krijuar mundësi punësimi nën leadershipin e ministrisë së mirëqenies sociale dhe rinisë duhet ta them që në fillim se është sigurt që është një proces ku është zbuluar punëtori më I mirë I këtij qyteti dhe si punëtori më I mirë I këtij qyteti ai nuk është më sot ministër I mirëqenies sociale, por është kandidati I Aleancës për Shqipërinë Evropiane për Bashkinë e Tiranës në mënyrë që duke vënë në krye të Bashkisë Tiranës një krye punëtor Tirana të rikthehet në drejtimin e duhur, të bëhet pjesë e procesit historik të përpjekjes për një rilindje shqiptare dhe të bëhet ndër të tjera dhe lokomotiva e punësimit real. Prandaj unë sot, duke qenë se është dita e parë që ministri nuk është më në detyrë, dua që t'i shpreh të gjithë mirënjohjen dhe respektin për punën e palodhur që ka bërë dhe për faktin se nën drejtimin e tij qasja e qeverisë shqiptare ndaj punësimit dhe në tërsi qasja e qeverisë shqiptare ndaj temës së mirëqenies sociale ndryshoi në mënyrë radikale, u vënë drejtimin e duhur dhe tani ne jemi në gjendje që të shkojmë më tutje mbi këtë bazë jashtëzakonisht solide që është vendosur, dëshmia e cilës është edhe ky panair I punës.